Editarin tani në Shqipëri, kryetari i opozitës Edi Rama thot në një intervistë për Zërin Amerikës se krahas tekstit politik kundër qeverisë, fushat e opozitës kanë përmbajtjen e saj edhe projektet e modelet e zhvillimit që ajo ka ofruar për qytetarët. Zoti Rama deklaron se opozita është përgatitur që të shmang përpjekjet sipas tij për deformimin e votës nga ana e opozitës, ndërsa shton se një deklarim i tillë nuk ka të bëjë me një alibi të mundshme në rast humbje. Me zotin Rama bisedoi korrespondenti në Tiranë Arman Mero. Zoti Rama, do të tani se këtë intervistë nga pozicioni juaj si kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe si një kandidat që kërkon për herë të katërt mandatin, a mund të bëni një bilanc të shkurtër të këtyre 4 viteve të fundit, sepse kam parasysh që kundërshtarët tuaj thonë se po e spostoni fushatën politikisht pikërisht për të evituar një bilanc të dështuar sipas këtyre në Bashkinë e Tiranës. Ndërkohë që vjet re që edhe në fushatën tuaj krahasimet me Tiranën i bëni që në fillimet e mandatit tuaj të parë. Ne në 4 vite kemi realizuar një volum kolosal pune, por sigurisht edhe jemi penguar në disa punë të një rëndësie të veçantë. E unë tani sa po vi nga një prezentim i projektit të realizuar të banesave sociale, një projekt që jetëson një model të ri të politikës strehimit social, një model të integruar. Ky është një projekt i realizuar, por shtëpit presin ditën kur të çlirohet Këshilli Bashkiak me një votë për Partinë Socialiste në Tiranë, në mënyrë që ky Këshill të marrë atë vendim që është bllokuar në mënyrë shumë cinike nga Saliu e Iliri. Pra, çka thuhet, sigurisht thuhet e është thënë do thuhet, por çka është bërë është aty në dritën e diellit dhe tregon qartë se ne jemi e vetmja rrugë dhe se Bashkia e Tiranës sot nuk është thjesht një kryetar, por është një institucion i standardeve evropiane, është një program zhvillimi i standardeve evropiane dhe sigurisht edhe një leadership që do të konfirmohet në 8 maj. Zoti Rama, atë le të flasim për 4 vitet e ardhshme. Ju keni prezantuar disa projekte madhore të para në ekran gjatë një Tiranë e ëndrrës, Tiranë gati futuriste. Por kur do të nisin këto projekte? Sigur unë t'ju kisha prezantuar në ekran 10 vite më parë Tiranën që kemi sot. Padyshim, jo vetëm ju, por gjithkusht do të kisha thënë të njëjtën gjë, është një Tiranë e ëndrrës dhe është një Tiranë futuriste. Ja kjo është Tirana që kemi sot. Dhe sot ne jemi në gjendje ta shohim të ardhmen me shumë më tepër besim, sepse s'kemi vetëm kurajën për të ndërruar, por kemi edhe provën që mund t'i realizojmë ëndrat tona. Më konkretisht, kur nisin këto projekte? Projekti tramvajit, projekti një qendre të re, projektet e shumta që ju keni prezantuar? Projekti tramvajit në këndvështrimin tonë ka nisur me masterplanin e transportit të integruar në qytet dhe transformimi rrënjësor i gjithë flotës së autobusëve është pjesë e këtij masterplani. Kursitë e dedikuara janë pjesë e këtij masterplani dhe sigurisht me radhë gjërat shkojnë drejt fillimit të projektit për tram Tiranën. Ashtu si kundër edhe projektet e tjera janë pjesë e programit tonë të zhvillimit të qëndrueshëm, një program që shtrihet në horizontin e 10 viteve, por të cilin ne mund dhe do ta përshpejtojmë, sepse në këtë mandat të ri që nis ka një hark kohor që përfshin më shumë herët se sa vonë edhe ndryshimin e qeverisë kombëtare, qeverisë qendrore, dhe në këtë mënyrë ne do të bëjmë të mundura në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë gjëra që sot duken po aq të pamundura sa duhet transformimi i Tiranës dje. Zoti Rama, ju di firmosët atë që u quajt pakti për qytetarët, ose pakti me qytetarët? Pakti qytetar. Pakti qytetar. Burare se përfshin të disa premtime që nuk i përkasim vetëm një pushteti vendor, apo dhe premtime për 300.000 vënde pune, kujtoj që në 2009 ju gati ironizonit premtimin e së djathës për 160.000 vënde pune. Si do hapin të 300.000 vënde pune? Unë nuk e kam ironizuar, unë thjesht e kam thënë qartë se
ata nuk mund të hapin vende pune, ata me politikën e tyre qorre të shpenzimeve, shpërdorimeve kuturu, pa vizion, pa një program zhvillim të qëndrueshëm, pa masterplane të integruara në një rrugë të qartë për Shqipërinë, vetëm mund ta thellonin siç e thelluan krizën, madje futën brenda edhe një element që është një element i ri dramatik, grabitjen e votës për të grabitur Shqipërinë. Ndërkohë që pakti qytetar është një angazhim politik i një force të madhe politike, siç është Partia Socialiste, dhe im personalisht, jo thjesht sekretari i bashkisë, por dhe sekretari i Partisë Socialiste, që përfshin harkun e 4 viteve, ku sigurisht ka angazhime të cilat nuk janë drejt për drejt të lidhura me çka mund të bëjë qeverisja vendore, por e përsërisë flasim për një hark 4 vjeçar dhe në ndërkohë ne do të fillojmë intensivisht me njëherë të kërkojmë realizimin e atyre angazhimeve si opozit, për shembull, duke këmbgulur në të paktën për gjysmimin e TVSH-s për ushqimin bazë dhe heqjen e TVSH-s për ilaçet, gjë që do të sjellë një ulje të konsiderueshme të çmimeve për ushqimet bazë për familjet e zakonshme dhe që në mënyrën më absolute ne do ta realizojmë që në momentin e parë që do të marrim nga qytetarët mandatin për qeverisur Shqipërinë. Ashtu si kundër, ka në paktin qytetar angazhimet bazuara në modelin ton të zhvillimit të qëndrueshëm në Tiranë, kur ne flasim për punësim dhe përmes nxitjes formimit profesional të rejave të rinjve dhe kreditimit të tyre për hapjen e një biznesi, ne flasim për një program të cilin e kemi eksperimentuar me sukses në Tiranë, por që me eksperiencën e krijuar dhe sigurisht me mundësitë e shumë fishuara që do të na jap në hakun e 4 viteve të pasurit e nderit dhe sigurisht detyrimit për të qeverisur Shqipërinë, ne do ta kthejmë në një model tërësor në të gjithë territorin për punësimin. Gjë që nga ana tjetër nënkupton se ne jemi shumë të ndryshëm nga kundërshtarët tanë që bëjnë lista premtimesh bazuar në nevojë dhe dëshirat e njerëzve, ndërkohë që ne flasim me argumenta zhvillimi bazuar në një vizion të qartë dhe në një program të shkruar. Zoti Rama, në këto zgjedhje ju sërish keni vënë një bazë të madhe me veten, me karrierën tuaj dhe të ardhmen tuaj politike. Cila do të ishte për Partinë Socialiste fitoria e zgjedhjeve të 8 majit? Mos kam vënë asnjë bazë, un jam natyrshëm në detyrimin tim për të hedhur drejt fitores partitë më të madhe në vend dhe un ju garantoj se Partia Socialiste i ka fituar zgjedhjet 8 majit dhe vetëm deformimi i tyre mund të cënoj fitoren tonë. Por nga tjetër, ne kemi bërë përgatitje serioze për të shpangur deformimet. Jeni sigurt se nuk do të përdoret si argument në rast të një humbje? Ne nuk kemi nevojë për argumenta alibik në rast të një humbje. Humbja jone qershorit të vitit 2009 ishte një humbje në një rezultat të deformuar dhe jo në kutitë e votimit. Dhe edhe provat e nxjerra në dritë kohët e fundit të një sërë kutish me materiale zgjedhore treguan në mënyrë rënqetëse se në qershorin e vitit 2009 Shqipëria u vodh në votën e saj dhe se shqiptarët sot nuk qeverisen nga ata që kanë zgjedhur, por nga ata që nuk i kanë lënë zgjedhjen. Zotë Rama, dhe një pyetje të fundit. Duket më tepër se ju e keni ndërtuar këtë fushat duke sulmuar qeverinë dhe kryeministin Berisha duke kërkuar më tepër një vot kundër kësaj qeverie sesa një vot për opozitën, për Partinë Socialiste. Kjo mund duket, po nuk është e vërtetë. Ne kemi ndërtuar një fushat të bazuar në dy plane që janë edhe dy drejtime orientuese për çdo qytetar që kërkon të çlirohet nga kthetrat e papunësisë, nga kthetrat e padrejtësisë, nga kthetrat e varfërisë
dhe që sigurisht ndron një Shqipëri të pastër, një Shqipëri të pasur jo vetëm për oborin e pushtetit, por për të gjithë shqiptarët, një Shqipëri që shkon përpara si adhehu i sigurt i secilit ku liritë dhe drejtat e çdo kujt janë të garantuara. Dhe në këtë sens ne kemi thënë kur më saliut, sepse kur më s'duhet ketë paullësi si ato që i shohim për ditë, deri tek kërcënimet e turpshme të mësuesve për t'i dekurajuar në procesin e votimit, apo të atyre që votojnë për herë të parë, për t'i manipuluar në rrugën, në hapin e tyre të parë në rrugën e pjesëmarrjes në jetën demokratike, dhe nga tjetër kemi ekspozuar në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Korçë, në Vlorë, në Fier, e kudo ku kemi qeverisur, atë që ka kemi bërë dhe atë që ka do të bëjmë. Dhe shumë interesant fakti që ndërkohë që ne kemi një model për të ofruar, nuk ka model përsosur, ka modele që mund përsosen dhe ka modele që duhen zhbërë, si që është modeli i kundërshtarëve tanë, modeli i Saliut, që nuk tregon dot sot një qytet apo një komunë ku të mund të shohim se çfarë kupton ai me plane, me zhvillim, me mirëqenie, me urbanistik e kështu me radhë, sepse kudo ku Saliu ka qeverisur në nivelin vendor, kemi një katrahur urbane, sociale dhe padyshim edhe ekonomike. Modelet tona, modeli ynë dhe programet tona janë garanci për një vijim në të vetmen rrugë që kanë shqiptarët sot. Zyrama, ju faleminderit. Faleminderit.